Prokuroria në gjykatën speciale ka kërkuar që gjykimi ndaj Salih Mustafës-Calit të nisë nga mesi I korrikut të këtij viti, por këtë kërkesë ka kundërshtuar avokati Salih Mustafës, pasi ka kërkuar që të bëhen edhe disa hetime nga ta. Është mbajtur konferenca përgatitore për gjykimin në rastin e ish-pjestarit të UÇK-s Salih Mustafa. Prokuroria në gjykatën speciale ka bërë kërkesë që gjykimi ndaj ish-pjestarit të ushtrisë lirimtare të Kosovës të nisë në muajin korrik. Është përmendur data 15 e këtij muaji si marrje në pyetje të dëshmitarve. Ne duam që gjykimi të filloj në korrek, më 12 korrek. Prokuroria mund të filloj me dëgjimin e dëshmitarve më 15 korrek. Ria do që ti dëgjoj 2 dëshmitar para pushimit veror. Në anën tjetër, mbrojtësja e viktimave tha se mbështet propozimin e prokurorisë dhe se do të ishte mirë që gjykimi të fillonte së shpejti, por theksoi se më mirë është që procesi të përgatitet mirë dhe që të gjitha palët të jenë gati. Viktimat kërkojnë drejtësi, ato kanë pritur 22 vjet dhe është në interes që kjo të filloj sa më shpejt. Avantazhi I fillimit pas pushimit të verës është se ne të gjithë do të jemi të përgatitur. Por avokati I sheprorit të UÇK-s, Salih Mustafa von Bonne, e ka kundërshtuar kërkesën e prokurorisë që gjykimi kundër klientit të tij të filloj më 12 korrek. Von Bonne tha se nuk pajtohet me propozimin duke theksuar se kanë në plan të zhvillojnë disa hetime, pa të cilat do të ishin të papërgatitur për fillimin e gjykimit. Ne nuk jemi dakord me afatin kohor, ne kemi planifikuar disa misione dhe do të ishte e vështirë të ndërprisnin. Udhëtimi im do të jetë mërkurën, do të qëndroj 8-9 ditë. Udhëtimi I dytë në korrek, udhëtimi I fundit është parashikuar në javën e parë të gushtit. Do të ishte edhe më mirë për gjykimin që më mirë ta bëjmë pushimin dhe më pas të filloj gjykimi. Mendoj se pas pushimit të gjitha proceset do të jenë më mirë të përgatitura. Në të kundërtën, do të ishte pa mundur që ne të mund të ishim të përgatitur për 12 korrek. I me njëhershëm ishte reagimi mbrojtjes së viktimave, e cila ka kërkuar që ta vizitoj lokacionin në fshatin Zlash, që Prokuroria Speciale thot të këtë qenë kamp ndalimi më 1999. Unë e kam shprehur që jam në favor të një vizite në vendodhje dhe kjo të bëhet mbasi të ketë përfunduar hetimet prokuroria. Duhet të njihet frika dhe ajo që kanë ndier viktimat. Unë jam në favor të kësaj vizite. Por avokati Mustafës von Bonne tha se atje s'ka asgjë që ndihmon në gjykim. Megjithatë, prokuroria ka kërkuar që vizita të bëhet pasi që të jenë parashtruar argumentet nga prokuroria dhe trupi gjykues. Ndërkohë, kryetarja e trupit gjykues, Mapi Velt Foglia, tha se nesër dhe pas nesër do të mbahet edhe nga një seancë paragjyqësore ndaj Mustafës, të cilat nuk do të transmetohen, por do të jenë të mbyllura.